Jo, më bona në shtator të vitit kalum, ka qenë një periudhë shumë e mirë, po edhe sfiduese, shumë sfiduese për gru, edhe pak ta besojnë, sidomos shoqënia jonë. Ka ndryshu shumë sepse ki shumë ma shumë përgjegjësi, ma nuk e ki lirin që e ki pas. Për mu më ka ndryshu në shumë aspekte, po edhe më ka rritë, unë gjdo dhe të rritëm bashkë me djalin tam. Unë nuk i kom do, unë i kom bo dyat, edhe kom mësu qysh me qenë i non, po edhe qysh me pas një karierë suksesshme. Nuk ka anë të kompletume. Se cila anë është shumë e mirë na krejt punën edhe kohën që ja dedikojnë fëmijës vet, po edhe familjes. Përshëndetje. Ç'është ke? Mirë, faleminderit. Mirë shumë. Prej kaj po na vjen? Prej Prishtinës. E Prishtinës. Ashtu duke me dhënë përshtypje që flet edhe nuk je ashtu e nguruar si disa. Jo. Statusi yt grua, femër? Po jam nan, grua. Po, Perfekt. Sa fëmijëve? e kam një djalë. Një djalë, mashallah. Faleminderit. Sa ka ardhur sa kohë? Që një vjetë gjys. Një vjet. A do të thonë periudhën kur je bën anë? Ç'ka qenë për juve? Jo, më bona në shtator të vitit kalum, ka qenë një periudhë shumë e mirë, po edhe sfiduese, shumë sfiduese për gru, sepse është një tranzicion shumë i madh që të ndodh në jetë. Edhe pak ta besojnë, sidomos shoqënia jonë. A duhet patjetër me qenë nan ose me kriju familje? Po mendoj kjo është zgjedhje që ndoshta secili qeft mundet me bo, për mua është shumë ka qenë diçka që kom dashur me bo edhe e kom bo. Që zgjidhe që Po, ti e vetë ke zgjedhur. po, normal, patjetër. Epiteti nan për ty, sa ka ndryshuar në jetën tënde? Ka ndryshu shumë sepse ki shumë ma shumë përgjegjësi, ma nuk e ki lirin që e ki pas. Po anën tjetër e ki një dashni shumë të madhe që zbulon të vetja dhe një forcë shumë të madhe që nuk mund është me pa ndështë tek gjana tjera që e ki pas ma herë, qoftë puna, qoftë familja, kështu që për mu më ka ndryshu në shumë aspekte, po edhe më ka rritë, unë gjdo dhe të rritëm bashkë me djalin tam, po edhe fuqizohem, normal. Ta krahasosh atë kohën kur ke qenë domethënë e vetme, nuk e ke pas fëmijë në jetë. Sa ndryshimi ka qenë? Për mu, ndoshta ndryshimi ka qenë që kom qenë shumë ma e fokusume tek puna, tek karriera, normal që prap vazhdoj me qenë, se edhe si non shumë pak e kom marrë dhe pushimin e Leonis, sepse kom vazhdu me punu edhe prej shtëpis. Edhe mendoj që qëto ka qenë dallimi, që tash duhesh me ndo edhe një përgjithësi edhe kohën që duhesh me jap edhe fëmis. Që kjo është dallimi ndoshta ma krucial që unë e kom pas. Po karriera dhe edhe familja, në të parë. Sa disa gra domethënë e kanë atë problemi që prik parë domethënë kanë familjen, masanai karrierën. Ti cilën e ke gjetë parë? Unë nuk i kom do, unë i kom bo dyat. Edhe kom mësu qysh me qenë i non, po edhe qysh me pas një karrierë suksesshme. Cila është e formula që me qenë non, një formulë domethënë që ty kish me qenë për gjithë ato gratë që me qenë komplituar, edhe me qenë mbi gjitha ajo grua e zonja e fuqishme. Unë në fakt nështë nuk besoj shumë të kjo termi që duhet me qenë nanë e kompletume, nuk ka nanë të kompletume, ka nanë, sepse menoj që se cila nanë është shumë e mirë na krejt punën edhe kohën që ja dedikojnë fëmijës vet, po edhe familjes në përgjithësi, kështu që nana duhet vetëm me qenë edhe me pas besim të vetja, me besu që ato që e bojnë është shumë e mirë, edhe pse jo me qenë me indimu njëna tjetrë sa ma shumë që të munden, me përkra edhe me qenë sa ma të pavarura edhe financiarisht. Sa është një grua sot e pavarur? Mendoj që pak. Përqindjet që e grave në Kosovë që janë të punësuara janë shumë të ulta me krahasu me burrat, kështu që kjo tregon që kemi një përqindje të ulët të grave që janë të punësuara, kështu që shpresoj që kjo të rritet. Se gratë gjithë ato punën e kanë, fëmijën, rritjen e gjithë domethënë familjen, shtëpinë, burra domethënë e kanë detyrë pak më të lehtë. Edhe domethënë e kanë atë barën shumica e grave shumë atë rëndë. Për këto, ndoshta nuk mjafton një emision, një intervistë për me folë, sepse jo vetëm shoqërinë tonë, për në përgjithësi edhe në shoqëri tjera, djemt, burrat i kanë disa privilegje ndoshta që i gëzojnë prej lindjes, gjë që gratë nuk i gëzojnë, ose vajzat. Edhe kjo mas ne interpretohet edhe në format jetës edhe në zhvillim edhe krejt. Për që ata të paktën ndoshta unë kam qef me besu që nanat e reja kemi merit djem që kanë me undjet të barabartë edhe ndaj vajzave, shoqeve dhe krejtve. Sa mirë e thonë kemi rrit djem,
ma ndryshe, po thonë në atë aspektin, se shumica trajtohen ndryshe meshkujt edhe femrat. Po, përpara ka qenë kjo, ndoshta për shkak të mentalitetit, për shkak të rrethonave të cilat jemi konë si shoqni, po unë të paktën tash po du me besu që nënat e reja kanë mendru këtë mentalitet dhe doja dalim, patjetër. Shumica meshkujt, kur janë lindur meshkujt, janë gëzuar shumë familjarët, tash i kemi mos klasin, e kanë marrë kanë gëzuar gjithë, mirë po femrat asnjëherë. Pse kjo mentalitet, domethënë, te femrat tash ka fillu pak, më ngrit pak. Ti takoj pasuria edhe femrat. Po kjo tash, çështja e grave, drejta pronës, çështja e familjes, në përgjithësi roli i grave ka qenë gjithmonë i kufizuar mrena disa normave që janë lidhë më shumë me traditën. Po ky gjë edhe ky trend është duke u ndrru sepse vajzat po shkollohen edhe janë shumë kërkuese, qoftë në familje, qoftë karrierë, dhe pse jo duhet me gëzu drejtat barabarta në familje, po edhe në vendin e punës, po edhe në shoqëni, edhe në komunitet. Ti për shembull, nëse dalë me killin një vajzë, tash i kemi, do të kishte lënë si vajza si djalit? Po normal, njëjtë. Po, patjetër. Çka ishte thënë të atyre familje që bëjnë dallime? Mos bëni dallime, po mendoj si vajza si djali janë njëjtë, edhe normal që ndoshta shpeshherë në raste të tilla, ndoshta gratë munden me pas edhe nevoja, cilat duhet me pas edhe mbështetjen edhe derën e hapur edhe te familja, sepse në të kaluamën nganjëherë ka pas edhe kufizime ku gratë nuk kanë pas mbështetje familjare, kështu që mbështetja familjare edhe të drejtat e barabarta gjithmonë domethënë ka një farë lloj suksesi, edhe një farë lloj besime dhe sigurie te një gru. Çaja është platforma e vetme ku një gru mundet me u ndje sigurt. Është mbështetja më e madhe në jetë që keni pasur, me qëra fjala. Kush? Mbështetja më e madhe në jetë që keni pasur. Mbështetja ndaj familjes, sepse familja jam ka besu gjithmonë mu, edhe në familjen tam ndoshta nuk kemi pas dallime të mëdha mes vllaut edhe neve motrave. Neve gjithmonë na ka mbështet familja, edhe mami edhe babi na ka mbështet shumë, edhe mendoj që ka qenë çelësi që na sot jemi 3 fëmijë edhe ndihemi të barabartë edhe të paktën e respektojmë mendimin edhe punën e njëri tjetrit. Ju mesazhi keni për fund për gratë, për vajzat? Jeni ma të mira, që me ju thonë, unë nuk kam çka me thonë përveç krejt pjesës çka unë besoj që gratë e di që kanë shumë sfida, po unë e di që ja dalim. Faleminderit. Shumë grasi, faleminderit shumë për kohën.